Sot është një ditë pranverë që do të jetë ndryshe nga tjera. Në një majë gabimisht e festojmë sot, po festa e vërtetë është sot. Sot shkolla jonë ka përgatitur një biçet këndësh me aroma nga më të bukura të muzikës shqiptare dhe asaj botore. Elvis Presley me muzikën e tij rock and roll në vitet 1960-1970 ishte këngëtari absolut i rinisë, ku e gjithë bota merrte adrenalinën e lirisë, dashurisë, bavitjes, fantazisë nëpërmjet këngëve dhe filmave të tij, që dhe sot janë pranë të ndjekur në të gjithë botën. Sot për ju ne do të sjellim Can't Help Falling in Love. Leonard Cohen, këngë shkrues, interpretues, poet, novelist, dhe në një ndër filmet e tij më të bukura është Aleluja, ku ne në historinë muzike kemi mësuar si term hebraik i pa kuptim, por që shpreh një këngë gëzimi pa fjalë. Ta gëzojmë në këtë ditë pranverë aq të bukur me Aleluja. Ajo do të interpretohet nga kori i shoqëruar në pianë. Love me, draw me close.
Michael Jackson, Brady Popit, ka gjetur interpretimet e tyre më të bukura për ne fëmijët. Për luftën që na shoqëron akoma sot në botë, si Ukrainë, Izrael, dhe ne bashkohemi në mesazhin e kësaj këngë, që do të sjellë sot për ju kamera e mbështarit e kori, Heal the World. Brighter than the moon.
Një ndër kompozitore më të mëdhenj që kanë dhënë muzika shqiptare është Qes Gzadeja, i cili ka sjellë simfoninë e parë shqiptare në muzikën e njohur të Filipit Skënderbeu. Dhe që ne sot do e prezantojmë me këngën në motive të një të veriut të Shqipërisë, Shkon djali tërmale. Këndon Borë. Thank you.